Këto foto tregojnë më së miri se çfarë ndodhi sot në Kalimash. Gur, zjarr dhe të plagosur. Këtë të shtunë paradite ishte paralajmëruar një protest kundër taksës së rrugës në tunelin e Kalimashit. Në orën 11:30, me qindra protestues nga Shqipëria dhe Kosova janë mbledhur në vendin e lajmëruar. Protesta nuk ja doli dot, ishte e qetë dhe paqësore. Gur, zjarr dhe dhunë shoqëruan tubimin e kësaj dite të shtunë. Ka patur dëme të shumta materiale, por edhe të plagosur. Në rrjetet sociale janë shpërndar me dhjetra foto nga protesta e sotme. Pamje tregojnë më shumë se sa fjalët, se çfarë ka ndodhur ditën e sotme në Kalimash.